Ekranin e televizionit Klan. Sot do të flasim për historinë e një vajze për të cilën në fakt kemi dëgjuar shumë kohët e fundit. Aq më tepër për ne këtu të televizionit Klan, duket sikur historia e saj na ka prekur më shumë se sa të tjerët. Bëhet fjalë pikërisht për balerinën Sigi Gjini, e cila para 4 javësh është aksidentuar shumë rënd. 22 vjeçaria kishte kohë që sigurisht që ishte dedikuar ëndrrës së saj baletit, madje ka qenë pjesëtare e trupës së baletit këtu në televizionin Klan dhe ishte papritur, paparashikuar një moment i caktuar i cili sjell edhe këtë ndryshim rrënjësor të jetës së saj, duke e vënë përballë një gjendjeje teje të rrezikshme, një aksident fatal i cili për momentin e rrezikon asaj jetën. Ajo ndodhet aktualisht në Gjermani, duke u kuruar atje, por sigurisht është gjendja e saj shumë kritike. Un kam sot të ftuar në studion ton tezën e saj, është Ester Bariamaj, është tezja e Sigit. Mirë se erdhët. Prindrit e Sigit ndodhen të dy në Gjermani, apo jo? Ju është bashkuar edhe babai tani para disa ditësh që ka vajtur edhe ai atje. Drejt. Janë duke ndjekur ndërkohë aty, duke ndënjur gjithkohës me të. Gjithashtu e ftuar është Estela Kurti, balerin Miss Albania që e njohim të gjithë, por ndërkohë edhe shoqja e Sigit. Kishit kohë që njiheshit bashkë, Sila? Po, prej shumë vitesh që në shkollën e baletit, mund të them që në moshën 10 vjeçare. Miqësia jonë ka vazhduar, duke u forcuar dhe më shumë. Nuk e di, akoma s'më besohet tani që po flas për këtë që kam ndodhur. Do të na rrëfeni pak më pas edhe për momentet e para kur ju e mësuat pikërisht këtë lajm. Teleshikuesit se në përgjithësi balerinat ndoshta duke qenë të gjitha kur punojnë në grup është vështirë të mbahen mend edhe të fiksohen nga teleshikuesit, përveç se atyre që janë vërtet të talentuar edhe që bien në sy, por Sigi ka një histori të veçantë sepse ajo ka marr pjesë edhe në Star Academy, apo jo? Aty ajo ka dalluar nga të tjerat sepse ka fituar edhe vendin e dytë për kategori kategorinë e balerinëve. Por çfarë mund të dim tani përpara se ta sjellim historinë e saj? Pak a shumë njerëzit e teleshikuesit e kanë dëgjuar historinë e saj, që është balerina e televizorit Klan, e cila ka pasur këtë aksident me makinë në aksin rrugor Durrës-Tiranë, duke u kthyer për në Tiranë, që ishte vetë në drejtim të ato mjetit. Por gjithsesi, çfarë mund të themi një aktualisht për gjendjen e saj? Cilat janë lajmet më të fundit që ju keni? Sigi është rënd në reanimacion, ndodhet akoma, që kur është nisur atje ka patur 4 operacione. Moment është në reanimacion, si u thash, është e dëmtuar edhe në mushkëri, edhe nuk mund të marrë frymë, nuk mund të lëvizi, është e paralizuar, e gjitha, mund të hapi vetëm sytë edhe të mbylli. Gjë tjetër Sigit nuk mund të bëj, është me frymarrje artificiale në moment, dhe është nën kontrol gjithmonë në reanimacion, si që. Nëna e saj po ashtu, janë nisur të dyja që këtu, ndodhet me të, edhe është gjithkohon në spital, dhe më thënë, pavarësi se nuk lejohet hy brënda, shumë rralë, mund të lënë, pa jo rrigjit ditën aty, se thotë Sigi e ndjen që unë jam këtu pranë, edhe du t'i qëndroj pranë, t'i apë forcë. E Sila, kur e kishe takuar për herë të fundit? Mund të më ndoshta 3 orë para se ndodhte. 3 orë për para se ndodhte? Edhe 1 orë për para se ndodhte, kemi qënë duke biseduar në telefon. A jo atë dit, ka qënë në Durrës? Apo jo? Po. Vinte një ndërkohë nga Durrës? Po, kësehen nga Durrës. Ishte me të dashur në saj, me sa di unë, nuk e di nëse e kam të sakt. Me një shok. Me një shok, okej, me një shok. Pra nuk ka qënë vetëm në makinë, por ka qënë ajo që e drejton të ato mjetin. Makinë, po, po. Dhe me një ndryshim, ajo nuk ka pasur ripsigurimi, kurse pasajgjeri ka pasur ripsigurimi. Dhe kjo ka bërë një diferencë të madhe me së të dyve, po jo? Po. Qëfar mund në thua është tjetër e të kësa një gjarëje?
Marsa Dion, sepse me Sigin nuk kemi arritur të komunikojmë. Dhe në momentin që ishte këtu, që ishte e vetë dishme, nuk mund të flisnim apo të apysnim për ditë shkatë tjelë. Besoj nga shpejtësia e makinës i ka dalë jashtë kontrolit. Nuk ka arritur të kontroloj dot. Për shka këtë ripit të sigurimit, ka dalë jashtë makinës dhe ka bërë disa rotullime. Dhe dirisa ka arritur dhe më ka marrë këtë goditje ka që të rëndë, cilën ka prekur shtyllën kurrizore. Mendohet që shtylla kurrizore është dëmtuar direkt pas aksidentit apo edhe prej mënyrës se si është transportuar? Sepse është edhe ky një dyshim që ndoshta është dëmtuar edhe gjatë transportit, gjë që i vështirë shumë theksin edhe mënyrës se si jepet ndihma e parë. Ka qenë edhe mungesa e ambulancës që është thirrur nga shoku i saj, nuk ka ardhur dot. Ai djali është detyruar të ndaloj një makinë aty në rrugë dhe të dy bashkë kanë marë Sigin nga fusha ku ka rënë, e kanë tërhequr, derisa e kanë nxjerrë në rrugë aty, më pas e kanë hedhur edhe në krah për ta futur në makinën e atij djalit tjetër. Edhe kjo i ka shkaktuar Sigit dëmtimet më të rënda akoma që ndoshta dhe thyerjen e shtyllës kurrizore. Ne do ta sjellim të përmbledhur historinë e Sigit, duke kujtuar edhe një herë momentet e saj, teksa ajo ishte angazhuar në trupën e baletit, po kështu edhe duke rrëfyer gjithë historinë e saj si balerin dhe duke ndaluar pikërisht tek momenti fatal i cili i ka ndryshuar asaj jetën një herë përgjithmonë. Ndjekim insertin. Të kërcente ishte pasioni më i madh i jetës së Sigi Gjinit. Edhe pse fare e vogël, ajo nisi me ëndra të mëdha, të kërcente në grupin Spektër. Si një lule mes lulesh, atje mësoi lëvizjet e para të artit të kërcimit, që më vonë do ta çonin drejt shkollës së mesme të baletit dhe më pas në Akademinë e Arteve, studime të cilat do ta bënin atë një koreografe profesioniste. E përkushtuar dhe energjike, ajo merr pjesë në edicionin e dytë të Star Academy në vitin 2007, ku me sfidave të forta ajo ja doli të klasifikohet e dyta në disiplinën e baletit. Dhe ëndra do të merrnin krah pikërisht në kohën kur nënshkroi një kontratë me televizionin Klan, duke u bërë kështu zyrtarisht pjesë e trupës së baletit. E hishme dhe talentuar, e dashuruar dhe e suksesshme, vajza e vetme e familjes Gjini, po jeton të kohën më të lumtur të saj, ku do të mbrinta e qas fatal që do t'i ndryshon të asaj për gjithmon jetën. Ditën e premte të 25 tetorit të këti viti, Sigi ishte duke u këthyrë nga Durrësin në Tiran. Ishte afërsisht ora 10 e gjysëm e mbrëmjes. Ishte vetëm një qast. Një humbje papritur e kontrolit të makines, që do të shkakton të një aksident të rëndë duke vënë pikë pyetjet jetën e saj. Që prej ati momenti me zdhimbjes dhe ankthit të familjarve, 22 vjeçarja dergjet në shtratin e akull të spitalit në Hamburg të Gjermanisë, në luft mes jetës dhe vdekjes. Sigi në pamundësi për të lëvizur, për të marrë frymë natyralisht, në kontrollin e aparaturave mjekësore, komunikon vetëm përmes shprehjes së syve të saj, që ndryshe nga 20 ditë më parë, janë të shuar dhe pa shkëlqim, dhe që përmes pafuqisë së fatit të trisht, kërkojnë ndihmë. Ndihmë nga të gjithë ata që e kanë dashur, mbështetur dhe duar trokitur, për t'i rikthyer edhe një herë Sigit, kësaj vajze në lule të rinisë, jetën. Kjo ishte historia e Sigit, balerinës, e cila shikoj që shumë e prekur me siguri duke kujtuar këto momente, po edhe ndoshta momentin kur e mësove vesh, kur e more vesh këtë lajm. Kush të lajmëroi? Mamaja Sigit. Për momentin mendova më ishte një nga këto shakat, se deri para një ore po bisedonim dhe nuk më shkoi mendja. Pastaj Sigi kishte vite që jepte makinës dhe nuk mendoi domethënë që mund ndodhte diçka e tillë. Sa po mora vesh lajmin, direkt u drejtova për në spital, aty, godim, nuk u besoja akoma. Për familjarët besoj duhet të jetë pa diskutim shumë e rëndë. Ishte vajza e vetme si ke familjes? Ishte vajza vetme, vajza me dashur, me qeshur. Ku ishte Sigi, ishte gëzim. Gjithmonë
muzika, tje ku vinte si fillonim, kërcenim gjithmonë. Ishte e rëndë, kur gjendej në spitalin ushtarak, mjekët pas një kontroli kështu për ciptas ndoshta, thanë që nuk mund të bëjmë gjë me të, duhet të qoni diku jashtë. Unë munduam, gjetëm që mund të mire një avion sanitar për të dërguar vajzën në Hamburg, në Gjermani, se atje ka sigi dhe... Mundësua nga familia? Nga familia. Nga familia dhe nga shoqëria, po. Sepse kushtonte të diçka 27.000 euro. Dhe bas dy ditësh mundëm t'i bëjmë këto lek. Pra, i keni paguar juve, keni paguar juve avionin sanitar? Avionin sanitar që ta mundësonim, sepse doktorët edhe ditën e dytë morën prindrit brënda dhe i thanë që vajza nuk merë frymë më nesër, në qovë se ju nuk e nisni do të sotë. Dhe u bëhe mundur, erdi avioni nga Gjermania, e mori bashkë me në u dërgua direkt në spital të Hamburgut. Gjendja ekonomike e familje si është, a mundet ajo të përballoj? Jo vetëm familje e sigit. Sigurisht që udhtimin të parin që e ka mbuluar, ka arritur bashkë me ndimën e të afërmve dhe miqve, por edhe pjesën tjetër pasaj, të trajtimit në Gjermani, si e kini organizuar të pjesët, si me ndoni të përballoni? Atëherë, ne kemi kërkuar ndimë shoqërisë, si që erdhen edhe në spital, që ishin shumë persona që erdhen për të parë sigin, edhe mundëm të mbledhëm vetëm këto lekë të avionit për ta nisur. Menduam t'i shpëtojmë njërë jetën. Pastaj atje në Hamburg janë sigi ka daja dhe teze atje që ata kanë hedhur firme në spital që do paguajnë shpenzimet fillestare të paktën, që sigin të mund të mbajnë në jetë. Për më pas, sepse ajo, si që tha, është edhe paralizuar ndërko, në basë ndërhyrjeve që janë bërë, doktorët dhe atje nuk kanë dhënë shpresë për të hecur më sigi, po ndoshta me fizioterapi mund të lëvizë duart dikur dhe të marri frymë vetë, sepse në moment, si që thash, nuk merë frymë vetë, është një aparatur e cila i mundëson frymëmarjen. Dhe për të vazhduar më tej, duhet një shumë maramëndëse që jo vetëm familje e sigit, po çdo familje e tjetër nuk mund të përballoj. Për këtë ne kemi hapur dhe një numër llogarie. Po, do ta sillim edhe ne më pas këtu në program, pa diskutim. Nuk e di sa është e vërtet, po di që edhe shtëpia, familja është munduar me çdo gjë të shesë. Patjetër, po, shtëpia sigit është tashmë e shitur. E kanë shitur. Unë kam nxjerrë dhe shtëpinë time në shitje. Kanë ardhur e kanë parë një 2-3 persona, akoma nuk është bërë shitja. Gjithsesi dhe me këto lekë siç u thash, janë shumë pak për ndoshta vajzat duhet të kalojnë në një spital fizioterapik, që të bëhet fizioterapi intensive, që të mund të lëvizit diçka, si që u thash. Mirë po, doktorët nuk janë dakord të dërgojnë në të spital, sepse shofin pa mundësi për pagesa. Dhe është të shtrejnë të shumë. Është 2-300.000 euro, kushton vetëm, të më thënë, faza e parë e terapisë. Gjë që... Në shifra kolosale të papërballueshme. Ne do të kemi dhe një lidhje telefonike në fakt me Gjermani në këtë momente dhe do t'i lutesh regjisë që t'na e bënd të gati. Ndonim t'a kishim pasur në fakt me maman, po mësuam që mamaja e sigit në këtë momente është futur në reanimacion së bashku me sigin ku aty brënda sigur që nuk ka mundësi të komunikoj. Sigi komunikon në fakt me njerëzit që shkojnë e takojnë, arrinë të... Sigit, në basi i kanë bërë dhe një qarje në fytë për të mundësuar një gypë këtu që të marri frymë, i ka ikur dhe zëri, nuk mund, edhe si kur dojtë flasi, nuk i delë zë, edhe vetëm me sytë ashtë i kë, kur ndijet mirë kë hapë ose mbëllë sytë. Në moment është, që ndije kritike, akoma nuk ka dalë nga... Po në lidhje me jetën e saj, qëfar thonë mjekët? E ka kaluar atë rezikun e parë? Jo, nuk në kanë dhe në akoma garanci për jetën akoma.
është akoma në faza, duhet të rikuperoj mushkëria, thonë, që të mund të marri frymë vetë, edhe pasaj të mund të filloj me fizioterapinë. Në moment nuk mund të bëhet asgjë. Regjia, nëse ka mundësi të realizoj tani lidhjen telefonike, ose ndryshe mund të fusim pak publicitet dhe rikthehemi më njëherë dhe lidhemi direkt në telefon me Gjermaninë. Atër, vazhdojmë me një ndërprerje të shkurtër publicitare dhe rikthehemi më njëherë për të folur me Gjermaninë për të mësuar më konkretisht se si është gjendja e Sigit atje. Publicitet. Jemi kthyer në studio, po flasim për Sigi Gjini, balerinën e cila është aksidentuar 4 javë më parë në një aksident të rënd, i cili i rrezikon asaj jetën. Aktualisht ajo ndodhet në Hamburg të Gjermanisë, duke u trajtuar atje. Ne do të kemi me njëherë një lidhje telefonike. Në telefon është tezja e Sigit, Raimonda Paeske, të cilën besoj që ta kemi me njëherë. E kemi zonjë Raimonda në lidhje telefonike për të pyetur se si është aktualisht gjendja atje, duke qenë dhe më afër, ka mundësi të na japë edhe informacione më të sakta. Mirëmbrëma, zonja Raimonda. Po. Ju shpreh gjithë keqardhjen time për këtë histori, për këtë ngjarje që ka ndodhur Sigit. Dhe i uroj të shkuara, i uroj shumë të shkuara. Ndërkohë, zonja Raimonda, si është në këtë moment gjendja e Sigit? Po. Faleminderit. Ja. Unë po flasë në Hamburgu që mamija në shkallë hospitalit të të mamajas në emë të mamajas. Falemderit shumë për në dorima, falemderit për emisionin, për organizuar në gjithë në të të Sigi është në pa më të fitë mamajas që nuk fledo, me atë në rrë është lëmpirë dhe jema, dhe ajo në se kondo dhe drënda në dhe në Sigi. Në fa mua folë po beshë, po edhe unë, dhe më në kam Deri tani, pra është operuar dy herë, janë bërë dy ndërhyrje tek Sigi, deri tani. Sa shpresa japin për jetën e Sigit? Tre. Sa shpresa japin për jetën e Sigit, mjekët? Duke... E paralizuar në atua të këmës, dhe duhet qua në spitalin tjetër që të bëhen terapi, që bëjnë gjimnastika që ajo, që vojë, faktë në televizive të mduar, po spitalin tjetër nuk e merë të shqipë, nda që të mbaroj të spital, po në tu nuk e marrin ato, po që paguar, një shumë lekësh, shumë e madhe, po i lutë një gjithë gjuzve, që janë aty në Tiranë, në Shqipëri, po dhe që të jemë përbëtë në Gjermani, të ndimoj të kizim, që akse një jetën të pakë në ratë të parë, e të shivoj dhe e vajtë në lidi të pakë në duar. Ajo bukuroshe e baletit, një lutën një shumë, kush në bëzionë. Zonja Raimonda, ne nuk ju dëgjojmë aq mirë sa për të vazhduar këtë bisedë më gjatë, kështu që do mjaftojmë me këto informacione, urojmë që Sigit të shërohet sa më shpejt, pa diskutim që të mundet i bëjnë ato trajtime për cilat ajo ka nevojë, edhe pse janë shumë të shtrenjta. Por ju e bët sot një apel në studion ton, ne do të vazhdojmë ta bëjmë gjithashtu këtu në studion ton.
I urojmë të shkuar Sigit, ndërkohë që ne do të vazhdojmë sigurisht të bashkohemi këtij apeli të rëndësishëm për jetën e Sigit, për familjen e saj. Ndërkohë është vënë një numër llogarie në dispozicion për Sigin, ku të gjithë ata që munden i drejtohemi bizneseve kryesisht, se sigurisht që ata e kanë më të lehtë se të gjithë për të ndihmuar sadopak familjen e Sigit për të përballuar këto ndërhyrje të vështira, të cilat vërtet kushtojnë. Është banka Raiffeisen Bank, në cilën ju keni vënë një numër llogarie, dhe si që shikoni, gjatë gjithë kohës tashmë edhe në vazhdim të bisedës sonë, ju do të vazhdoni ta ndiqni, ta keni këtë numër llogarie aty në mënyrë që ta mbani shënim dhe të mund të derdhni një kontribut nga ana juaj në emër të jetës së Sigit për të ndihmuar Sigin, balerinën 22 vjeçare, të cilës jeta i është ndryshuar në mënyrë rrënjësore, ka ndryshuar tërësisht. Ndërkohë, miqtë e saj, kolegët e saj, kolegët balerin, jam e bindur që janë të gjithë shumë të prekur nga gjithë kjo ngjarje, me siguri edhe ti vetë do t'i bashkohesh këtij apeli, apo jo? Patjetër. Por përpara, ne do të sillim një tjetër grup intervistash, të cilat ne i kemi përgatitur. Do t'i sillim për t'ju bashkuar, le themi, edhe apelit të kolegëve që do të bëjnë, që kanë bërë ata pikërisht për Sigin, kolegët balerin në televizionin Klan. Ju jeni shumë, Ersila, këtu kolegë së bashku? Jemi. Keni qënë, punoni gjithmonë bashkë, baleti edhe grupi baletit në përgjithësi është një lojë punë cila ju bënd t'jeni gjithmonë të lidhur njëri me tjetrin. Është një punë që bëhet në grup edhe ju bënd që t'kaloni shumë kohë së bashku. Shumë orë bashku. Sigi, si ishte Sigi si? Si mund t'na e përshkruash pak? Në si ishte bashkëpunimi me të puna me të... Sigi ishte në natyre qetë. Shumë apasionuar në bas baletit. Punon të shumë, njep të shumë për atë. Nuk thonë të asë njerë, jo. I pëlqenin, kur kishit numërat të vështirë për shumë të baleti, pëlqenin të ndërmerë të sfida, kishtë ambicje për të esur për para, momenti kur është palur fituese e vëndit të dytë në Star Akademi, besoj do të ketë që një nga momentet e saj më të lumtura, po jo? Më të lumtura, po. Edhe një nga dëshirat e saj, ishte që të fillon të punë këtu në televizionin Klan, edhe në bazë disa vitesh, ju plëtsua dëshira. Edhe mund të them që ishte shumë e lumtur për këtë që kishte arritur. Edhe vazhdon të të punon të që të arrinte më shumë, më lartë. Juve, si tezja e Sigit, edhe duket që gjithashtu jeni shumë të lidhur. Një familje shumë e lidhur, ku Sigi me sa duket vajza e vetë me familjes dhe thamë edhe më herët që e bën të dhimbje edhe këtë moment akoma më të vështirë për të përballuar. Munduam të kuptonim edhe tezën që na fliste nga Gjermania, edhe pse linja nuk na mundsonte shumë të pastër ndoshta komunikimi dhe për të kuptuar, po gjithsesi pam që gjendja e saj atje është e vështirë, ka nevojë për një kurim shumë cilësor. Mjek shumë të mirë, spitale shumë të mira, gjithë që do thot nga ana tjetër edhe shumë para. Është vërtet një shumë e madhe cila nevojitet për të ndihmuar Sigin edhe për t'i shpëtuar asaj jetën. Cili do t'ishte apeli juaj sot në emër të familjes të Sigit, pikërisht për të duke theksuar dhe njëherë që ne kemi gjatë gjithë kohës, po mbajmë gjatë disa bisede tashmë edhe numurin e llogarisë ku të gjithë njerëzit mund të derdhin një kontribut sa të vogël nga ana e tyre. Po. Unë do flas në emër të Sigit. Do kërkoj ndihmë në emër të Sigit. Sigi e do jetën edhe do lutej që ta ndihmonin të gjithë, edhe populli i thjesht, po më shumë ndoshta biznesmen, politikan, apo dhe aktor të njohur, apo artist të njohur, shqiptar, që jetojnë edhe jashtë vëndit, sepse është një shumë mjaft e madhe që kërkohet, që Sigi jetë të jetë në jetë edhe të marë frymë vetë, të mund të lëvizë ndoshta dhe duart. Qoftë edhe për të ndëjtur e ullur në karrige, duhet ta shpëtojmë që të mundësojmë Sigit jetën, që të mund të qeshi për sëri. Kaqë.
Përpjekja e parë bëhet për jetën, pra gjithë kjo kontribut që kërkohet është në emër të jetës së sikit, sepse jeta e saj është ende në pikpyetje. Ende në rrezik dhe varet e gjitha nga trajtimi dhe nga spitalet, ndoshta ku ajo do të shtrohet për të kuruar. Kurse pjesa pastaj e pamundësisë për të lëvizur, me sa duket është ajo është e mbyllur, domethënë nuk ka shpresa që ajo të mund të lëvizë. Pikpyetje madhe, nëse do jetë ndihma e Zotit edhe nëse do bëj ndonjë çudi. Do bëhet në i qudi, po duhet, si që thashe edhe kjo fizioterapia intensive, që duhet urgent, që të filloj në trupin e sigit, që të mund të kryoj ndë një lëvizje. Sigit. Për këtë ju lutem në qofse, do më thonë duhet, është diçka urgente, që duhet të ndimojmë sa më shpejtë. Për t'ju bashkuar këti apeli, ne kemi takuar edhe grupin e baletit të televizionit Klan, trupën e baletit, një pjesë të balerime, po sigurisht edhe koreografin e kësaj trupe, Albi Nako. Do të dëgjojmë Albin të kësa në rëfen, më nërën si e njihte a i Sigin, se si ishte të bashkëpunuarit me të, dhe sigurisht që a i bashkohet apeli ton. Po kështu edhe një pjesë e balerinve të cilët i takuam gjatë provave të tyre, gjithashtu apelojnë për të shpëtuar jetën e Sigit. Ndjekim. Unë teksa ishme një ditë shurë rutinë provash, vini një blanë nga një vajzë e grupit, për edhe nga të regonë aksiditin e Sigit që kështë ndodhin edhe në para. Them dretin ishte një lajmë shumë të rënditës, nga ti pabesushëm. Një gjë që, ku të ashtë gjë flasë, jam këshu gati i nga shëruar për të gjë, sepse më atë vajzë e kam njërë personalisht. Është një vajzë që gati që 5-6 vjeqë ka punuar në grupin e Timati, për 10 vjetës e më tepër, dhe që nga grupin e Timati ka punuar, ka asistuar dhe të në punë të punë. Dohet bëjë një apel për mbarë opinionin publik, për institucionet, si dhe mos bizneset, që të kontribonin së do pak duke menduar si kur tishe fëmija tyre. Dhe tu bëhet fjalë për shpëtuar, unë them për shpëtuar një jetë. Dhe do Zoti që e vajzë të rikthehet, dhe nesër të esim e këmë dhe veta, e them e gjithë shpirt, dhe juroj shërim shpetë. E takova Sigin një ditë para se të ndodhë të aksidenti, me gjithë mirësinë që rrezaton ajo në fytyrë, edhe ku e mora vesh të nesër, nuk u besua lajmi që si që ishte një vajzë 2 metra e gjatë, kishte përfunduar në aksidenti, dhe për mua erdhi bombë, pa pritur. Nuk e besoja, kështu që i bëj thirrje gjithë qytetarëve që ta ndihmojnë aq sa kanë mundësi. Kemi vite që njihemi dhe kur mora vesh lajmi më erdhi në fakt shumë keq, u trondita shumë dhe më duke pa besueshme, mirëpo fatit nuk i dihet dhe nuk e ndalon dot. I bëj thirrje të gjithëve me dorën zemër, ajo ka nevojë për ne, është shumë e rëndësishme që gjithë kontribuojmë. Ajo po lufton me jetën, po lufton në një betejë të fortë, kështu që sado pak mundësi të keni të gjithëve, student, nuk e di kush mund të japi diçka, është shumë e rëndësishme për atë. Uroj shërim të shpejtë edhe të bëhet sa më mirë. Në momentin e parë kur e mora vesh që Sigi kishte bërë një aksident, u ndjeva shumë keq, sepse ajo është edhe një balerinë dhe fakti i një balerinë që është gjithë kohës në lëvizje të rri në një karrocë është shumë e vështirë. Por do doja t'i bëja thirrje të gjithë shqiptarëve që po na ndjekin për momentin, të sensibilizohen dhe të kontribuojnë sado pak që të kenë mundësi për këtë vajzë që ajo të rikthehet prapë. Unë me atë jam ndeshur në shkollë dhe shikoja shpesh, të qeshur, bisqeshur, nuk dua që ajo të vazhdoje me atë që është tani, dhe me thënë, spitali, së murë, nuk dua, dhe me thënë, prandaj bërthirje të gjithë familjarëve, studentve, që sa të pak mundësi që kanë për të kontribuar dhe për të shpëtuar një jetë. Këto ishin dhe intervistat në forma apeli, le themi, i kolegve të Sigit, tërkohë që unë kujtoj edhe njerë që numri logarisë bankare pranë Raiffeisen Bank, është pikërisht ky që jeni duke parë në këto momente, numri logarisë i bani gjithashtu, për të pasur sa më të sakt dhe për të qënë të sigur që paratë sigurit do të shkojnë pranë familjes Sigit, për të ndihmuar ata për të përballuar këtë moment të vështirë. Ercila, da bësh edhe ti apelin tëndë në ndilje të kësaj biseda? Ne bëj thirrje të gjithëve. Në emër të Sigit dhe të shoqërisë Sigit, që të kontribuojnë sa do pak për Sigin, sa do pak të jetë ndihmë atyre, për atë është një ndihmë shumë e madhe, sepse po lufton me jetën. Dhe unë shpresoj shumë dhe uroj që një ditë ajo të rikthehet sërish mes nesh dhe sërish në sken. Të gjithë do të dëshironim që ajo të kthehej sërish këtu, ta shikonim sërish të qeshtet, si që pam në këto video të bukura që solëm, të rikthehet gëzimi. Po mbi të gjitha të sigurohet jeta e saj dhe gjithë këtë kontributi juaj bëhet në emër të jetës së Sigit. Edhe njerë pra juftojmë të kontribuoni
pak, shumë, nuk ka rëndësi fare. Mjafton një kontributi juaj. Të gjitha bashkë ato me siguri do të bëjnë shumë dhe do t'jeni ndihmë e rëndësishme për familjen Gjini. Ju urojmë të shkuara sigit edhe urojmë që herën tjetër të kemi lajme të mira, apo më të mira, le të themi, për në lidhje me kurimin edhe me trajtimin e sigit kur të takohemi. Falenderojmë shumë. Faleminderit që ishit këtu. Ne do të kemi publicitet, pas pak flasim për një tjetër temë.